nga Prince rikthemi. Në fakt këngët sot janë përzgjedhur nga gjithë filmat e The Batman, kështu që kemi të gjitha llojet, e hapëm qet me Nirvana dhe tani me shumë ritëm nga Prince. Okej, okay, ne e kemi nisur diskutimin këtu në studio, folëm pak më parë që edhe ne këtu në The Movies, pavarësisht se nuk kemi ndoshta një lidhje të drejtë për drejtë, edhe kjo temë ju del tashmë edhe në ëndër, sepse pafund programe televizive radiofonike që flasin pikërisht për konfliktin ushtarak mes Rusisë dhe Ukrainës, por do të ndalemi edhe ne apo jo. Do ta theksojmë që ne do ta prekim në një këndvështrim tjetër, jo direkt po themi të flasim për arsyet e luftës, e çfarë po ndodh momentalisht atje, pavarësisht se do mundohemi t'ju sjellim edhe një panoramë të shkurtër se çfarë ndodh atje momentalisht, por do të përqendrohemi tek propaganda e kinematografisë që është bërë nëpër botë. Kjo ka nisur para shumë kohësh, duhet thënë, në një dokumentar që kam parë për nazizmin në Gjermani, për shembull Hitleri mblidhte të gjithë gjermanët, po themi, në Berlin e tjerë tjerë, dhe shfaqte një film ku ai sigurisht i bënte, po themi, lëvdata qeverisë së tij, thoshte për gjermanët që jemi një racë ariane e pastër, më të mirë se sa të tjerët e tjerë e tjerë. Ti mos shko shumë larg, ne kemi edhe, ne kemi edhe komunizmin ton, kështu që për të diskutuar pak më tepër dhe për të kuptuar më shumë, se ne dim vetëm në mënyrë sipërfaqësore, po themi, detaje nga këto gjëra, kemi të ftuar ekspertin e marrëdhënieve ndërkombëtare Ledion Krisafin. Mirëseri dhe Ledion. Mirëseri gjithë. Kënaqësi që të kemi në studio, edhe besoj edhe ti ke qenë i angazhuar nëpër studio këto ditë në lidhje me këtë çështjen e Ukrainës apo jo? Po, çështja e Ukrainës ka marrë vëmendjen e gjithë botës në një farë mënyrë. Në Shqipëri para disa ditësh në një studio televizive dikush tha që kanë zvendosur Big Brotherin. Pra po bëhet si Big Brother, po është në gjithë botën pa diskutim, sepse ndikimet, pasojat që mund të ketë mund të jenë urojmë që jo katastrofale në fund fundit. Shpresojmë, fakt është një situatë e vështirë, duhet thënë, ndonjëherë është e pamundur të mendojmë se mund të ketë përmasa shumë shumë të mëdha, po është aty është shumë pranë. Mirë, gjithsesi kalojmë te kjo tema për cilën do diskutojmë sot. Nuk e di sa i apasionuar je pas filmave Ledion, sidomos pas filmave me luftë, po a ka rol kinematografia, po pse jo, po themi edhe arti e sporti në këtë propagandën që bëhet për konfliktin midis shteteve, pse jo ndoshta edhe për racat njerëzore, ku diun për gjëra të tjera që shpeshherë na vën të fortëve përballë të dobtëve. Në një masë shumë të madhe, le të them, gjithë kinematografia në fa mënyrë është propagandë. Mm-hmm. Sado dikush shumë, dikush pak. Jo rast të gjermanisë naziste ose Shqipëria komuniste ose regjimet, le të them, diktatoriale të dikujt, cilat ata kanë kinematografinë, kanë një ndërburim të kryesor. Një gjë të para që bëri Enver Hoxha në Shqipëri, që merrën dorë televizion. Po, dhe prandaj u zhvilluaj shumë. Sepse ishte një mjet jashtëzakonshëm për të bërë propagandë. Në rastin e Hollywoodit për shembull, aty nuk propaganda bëhet, le të themi, në mënyrë shumë të sofistikuar, nuk është pushteti ose shteti që thotë se bëhet propagandë, po bëhet në mënyrë pak më të sofistikuar. Për shkak të para disa vitesh ka pas, kur ka qenë pjesa e krizës me Iranin, ka pasur disa filma, një prej tyre Argo që s'e mbaroi më, që kishin lidhje me Iranin. Dhe sigurisht që jepnin ajo pamja e filmit ishte që heronjt amerikanë thuash ndikonin ose shpëtonin, kishin ndikim të mirë, le të themi, në Iran ose shpëtonin Iranin në familje. Pra, ndikimi është gjithmonë, pa diskutim. Në diku bëhet sofistikuar, le të themi, diku bëhet. Po, sidomos tek filmat me luftë, po del pak më tepër në pas, se filmat me luftë padyshim që duhet mbajtur një anë, po themi, dhe unë po diskutoja edhe pak më parë me Ledion që është edhe kjo historia e heroit amerikan, për shembull, që nuk humbet asnjëherë, po. Dhe kam përshtypjen që këto vitet e fundit, ndoshta edhe me globalizimin, kanë ndryshuar pak. Nuk e kemi më kaq të theksuar këtë heroin amerikan. Sot duket sikur edhe në filmat me luftë mundohet të ketë një lloj balance midis dy kundërshtarëve. Shko, varet më shumë kush i prodhon. Thashë nëse janë tip filmesh blockbuster të ardhmë Hollywoodit, sigurisht që pjesa e heroit është në qendër, sepse ajo shet në fund. Nuk një film që jep gjitha palët, le të themi, që është deri diku i mrzitshëm, nuk shet, nuk shkon njerit ta shohë. Po, varet në masë të madhe kushe prodhon. Për shembull, ka pasur një radhë shumë të madhe filmash me luftën e Vietnamit. Një pjesë e madhe për tyre, sigurisht jemi pjesë amerikane, dhe unë nuk deri më sot, më sa kam parë, nuk kam parë në një film që japë pjesën vietnameze të luftës. Ose ndoshta në Vietnam i kanë bërë, po nuk i njeh njerë i gjithë filmës që në pjesën amerikane. Dhe kjo ka një gjë, një ndikim tjetër, për shembull, që duke ardhur filmat thëmë nga Amerika, në famë ose nga Britania, ma cilat kanë një treg global, sa filmet nga Vietnami nuk kanë treg global. Ne ajo që shohim ne, për shembull, ose një person i zakonshëm, le të themi, që nuk ka hyrë lexoj 100 libra për luftën e Vietnamit, shef një film ose 5 filma që kanë lidhje me Vietnamin nga Hollywoodi, dhe ajo që e mëson për Vietnamin dhe luftën për Vietnamin është ajo që vjen nga kinematografia amerikane. Pra është një lloj
pjesë e edhe marketingut që bëhet edhe e tregut global. Dhe kjo sigurisht që është interesi pa diskutim i Hollywoodit ose kujdo tjetër që e bën dhe që nxjerr në nivel global. Është le të themi këtë rast fati i Hollywoodit që ka këtë mundësi. Filmat atje nuk e kanë, ndoshta në Vietnam mund të kenë film fantastik për luftën e Vietnamit, por që nuk kanë fjalë përveç Vietnamit. Pra, në farë mënyrë varet nga ku kush vjen dhe kush ka tregun më të madh. Ai që ka tregun më të madh sigurisht imponon narrativën e vet. Sigurisht, e vërtetë. Tani ka një gjë që, okay, vërtet flasim për filma, por në fund fundit ndonjëherë mund të çojmë edhe në konflikte mes vendeve. Për shembull, pak muaj më parë publikuan seri të reja të serialit Emily in Paris. Një ndër aktoret ishte një personazh, një vajzë e cila vinte nga Ukraina, por që me sa duket ukrainasit nuk e pëlqyen shumë dhe ka qenë vet ministri i kulturës, ai që u shpreh që ne kemi një imazh karikaturë të një gruaje ukrainase dhe kjo gjë është e papranueshme, madje e ka quajtur edhe fyese. Pra, kështu na shikoni ne jashtë vendit, kështu që sa e vërtetë është që filmat mund të edhe të ndikojnë në marrëdhëniet ndërkombëtare. Të themi se ndikojnë është ndoshta fjalë çike madhe, por krijojnë padiskutim stereotipe, sidomos në nivelin e, le të them, njeriu të thjeshtë, në nivelin e politikanëve ose të bërit të politikës jashtme nuk se kanë ndikim, por në nivelin e kësaj rasti Emilin Peres për shembull, një pjesë e madhe ukrainëve do mendoj që francezët le të themi kanë këtë mendim të gabuar ose të keq për ne, dhe kjo ndodh me çdo popull, le të them, mos pjesën lindore të Evropës, me shqiptarët në filmat amerikan për shembull ose filmat italian ose mua më ka ndodhur shumë herë kam qenë jashtë dhe ka rastisur me kamarierë për shembull që më kanë pyetur nga jengja Shqipëria dhe thonë që kanë parë këtë film me mafiozë, shqiptarë që mafiozë. Po, edhe kemi na ka ndjer gjithmonë në këtë kontekst. Nuk kam parë ndonjë film me shqiptar që bën një punë ndesh me diku, si thonë këta. Kjo ndodh kudo që nëse mund ndikoj, le të themi nuk ndikon, por mund të le të themi të përkeqësoj stereotipet. Për shembull, Kos luftë ftohtë, e pas pa shumë pafund filma midis rivalitetit sovjetik dhe amerikan. Sidomos filma amerikan më shumë për sovjetikën se për amerikan. Po, Gate, mos gaboj, njëri prej tyre, domethënë ishte kjo lufta me snajperave me tjerë tjerë. Po, këto sa filma me për shumë vitet 80 me Harrison Ford, për shumë, që terrorist sovjetik marrin avion ose ka shumë filma të tillë dhe në, po them, në nivelin psikik të amerikanit normal, sigurisht që kjo gjë përkeqëson imazhin që ai mund të kishte në atë kohë për Bashkimin Sovjetik. Po, po. Njëta gjë vlen edhe për sovjetikën nga ana tjetër. Pra, ndikimi është pa diskutim në nivel psikologjik, le themi, në masë të madhe, por në nivel shtetësh, le themi, nuk se ka këtë ndikim, sepse shtetet ose ata që bëjnë politikën e jashtme e kuptojnë fare mirë që këto është thjesht kinematografi dhe nuk se do. Ndonjëherë mund të jetë edhe qëllimshme, Do të çojë në luftë. Por sigurisht ka edhe raste të qëllimshme. Nuk më kujtohet se si titulloi një film fakt që kishte prodhuar Serbia pak vite më parë, një film aksion që fliste për luftën në Kosovë dhe kishte për shembull disa deformime të realitetit. Po themi, mendoj që ajo nuk është një kinematografi serioze, mund të jetë sponsorizuar nga dikush, edhe sigurisht kritika e kishte nxjerr në pan fakt që shumë nga ngjarjet nuk janë të vërteta, edhe po themi e kishin përdorur në mënyrën se si ata e donin vetë ta nxirrnin veten. Kështu që duhet ndarë ndoshta edhe kjo çështje e sponsorizimeve me kinematografinë, po themi pak më serioze. Bëhet e qëllimshme, pa diskutim, por në një masë le themi në nivelin e njeriu normal, ndoshta nuk e arrin ta kuptojë këtë gjë. Nëse shef filmin në serb, për shembull, do mendoj që okay, kështu pas ndodhi vërtet. Dhe me qenë filmi serb, në janar ose në shkurt të këtij viti ka qenë një film tjetër serb që ka dalë në kinematografi serbe, le të themi, në kinematografi serbe dhe fliste për vuajtjet e popullit serb gjatë luftës në Kosovë. Pra ti ke një luftë ku le të themi vdesin 10,000 shqiptarë dhe ti flet për vuajtjet e popullit serb në luftë. Sigurisht që ka ndikim shumë të madh, ka ndikim shumë të madh pavarësisht se mundohen shpesh herë që politika të mos ngatrohet, po themi me këtë pjesën tjetër të artit dhe kinematografisë, po Ka një gjithë të mos në vëndës si qënë Serbia, Shqipëria, ose prisë si Evropa lindore që janë kaluar këtë loj traumash, të gjesh filma, ose prisë si vepra arti që janë, le themi, të balancuara, duken si bizarë, le themi, në fund, duke se kur një shumë e çuditshme, dhe në që ka pas disa bashkëpunime shqiptaro-serbe, me një rizor që ka humbur jetën, duket para disa vitesh, pos më kujtohet emri, një film dasma, më duket, martesa, diçka ti, që ishte shqiptaro-serb, por në fund ishte një film që pak e shifni dhe kur e shihni thoshni që okay, e kanë bërë për qëllim për treguar që ka, le themi, dashuri ose dashamirësi shqiptar ose po pasi e heqim këtë pjesë, hajde kalojmë tek filmat e vërtetë, domethënë që filmat e vërtetë si ky që sa po thash. Kjo duket kështu si anomali, thua, është Është shumë interesante për të kaluar sërish tek çështja aktuale që presidenti i Ukrainës Vladimir Zelensky ose Volodymyr Zelensky. Po, është një aktor në fakt, një komedian, po që sot është kthyer ndoshta në një lider mjaft të pëlqyer në të gjithë botën. Ti Ledion, duke qenë se edhe besoj ke qenë aktual me çështën para se të niste konflikti, si e sheh këtë personazh? Pra, duke qenë se është bërë kaq shumë i popularizuar këto ditë edhe në rrjetet sociale, po gjithandaj e shohim. Pra,
është kaq i vërtet dhe kaq i fort, kaq krenar sa duket ai në këtë rezistencën që po bën në Ukrainë? Për Zelenskin unë është ironi e madhe ti e fati të themi që gjithë karrierën e tij e ka nisur në Rusi. Unë kam ndjekur Rusinë dhe Ukrainën le të them nga afër dhe kam parë para disa viteve Zelenskin në një film komik le të themi në Rusi. Dhe sigurisht që kur e kam parë, besoj që më ka qenë 2016, 2015, unë kishe shkuar kur në mendje që pas 6 vjetësh ky person do të ishte duke luftuar kundër Rusisë. Në të vërtetë. Dhe ai ka qenë le të themi një mas madhe sigurisht që është i vërtet. Pse? Sepse nuk e ka stofin e politikanit. Do të thonë nuk ka asnjë gjë diplomatike në mënyrën se ai flet. Po të shkoje fjalimin e tij me krerët e Bashkimit Evropian në mënyrë foli me Skype. Po. Thon ato fjalë që ai tha, nuk do i thoshte kurrë politikan. Ishte thjesht njëri thjesht që thoshte hajde na shpëtoni se jemi keq. Nëse ai politikan do mundohet ta rrotulloj, ta bëj sa më sofistikuar duke përdorur fjalë diplomatike në këtë mënyrë dhe kjo është ajo që ka goditur në popullsinë ukrainase kur zgjodhën. Sepse ai ka marr 73% të votave dhe ka qenë një rast le të themi unikal ndoshta në Evropë ku presidenti Petro Poroshenko i cili ishte në detyrë mori gjithsesi 17% të votave. Një president në detyrë që me kaq pak votave është një rast shumë radikal. Do mendoj që në mas të madh ai është i vërtetë ashtu siç sepse nuk e ka stofën politikane, dhe thjesht duhet folur nga zemra. Shpresojmë që nuk dhe duke aktruar shumë, megjithëse me aq sa letësh ai sa e njoh nuk se njeh si një aktor shumë i mirë le të themi në po ndoshta karriera e tij po merr tani formë duke qenë se po tregon absolutisht po tregon por si president ai zgjedhën 2019-ën dhe jemi 3 vite le të themi në 2 vitet e kaluara ka qenë dështim ndoshta jo nuk e them po aty afër dështimi si president dhe fakti që erdhi lufta ishte fati i madh le të themi në thoj zë që e bëri hero sigurisht në një debat në fakt që po bëja dje me disa miq të mi dhe po bënim debat të fort pra nëse a është pozitive që ai nuk vjen nga një formim po themi prej politikës, prej mund të ishte një jurist apo diçka pak më serioze. Pra, ti po thua që e ndihmon kjo gjëja që nuk ka lidhje po them me formimin politik. Pra, nëse ai do të ishte një politikan i formuar, do të ishte më mirë apo më keq? Në këtë rast atë po themi në diplomaci, në dialog. Në diplomaci mund të ishte më i mirë sepse duke parë bisedimet që janë bërë 2 ditë me Rusin, ose ka njerëz që mund të thonin më fal që të ndërpres që mund ta kishte parandaluar këtë gjë përpara se të fillonte apo por për ndaluar dyshoj sepse ky është një vendim Vladimir Putin. Thjesht nuk ka as kusht tjetër, domethënë është vendimi i tij. Por duke parë bisedimet që kanë bërë me palëruse për shembull, shikon që ukrainasët vetë Zelenski shkon me shumë idealizëm. Shkon në një takim me idenë që do të zgjidhim gjithçka që jemi sot domethënë për 2 orë dhe çfarë problemi që kemi do të zgjidhim. Ndërkohë që rusët që palëruse që është më diplomatike, më sofistikuar, vënë me idenë që sot do zgjidhim gjithë fare të vogël. Njës tjetër, një gjithë fare tjetër të vogël, kështu si që funksionon diplomacia. Po, këtë gjë e ka ndihmuar sepse ka bërë shumë afër me popullin. Unë nuk do shihja Petro Poroshenkon, i cili është një oligark, le të themi, është një njerëz më të pasur të Ukrainës, nuk do e shihja në llogore duke luftuar, duke ngrënë fasule, le të themi, me në ushtarët e Ukrainës. Nuk i shkon kjo gjë. Ashtu siç nuk pam dhe ne me zogun të qëndronte në vend, por iku. Po, ja, ky është një rast për të kuptuar. Jo, ky është një rast shumë i mirë për të kuptuar. Është një krahasim shpesh. Ky është një rast fantastik për të kuptuar se atë le të themi gabimin e madh që bëra me Zogu, sepse njeriu në fund gjen edhe lufton, qoftë je në vendin tënd, duhet të luftosh aty ku je. Dhe ky është shembull. Kjo shpjegon edhe rezistencën, ëh, që po bëjnë ukrainasit të jashtëzakonshme që ka frymzuar botën, duhet thënë deri në këto ditë dhe shpresojmë që të vazhdojnë ta bëjnë këtë gjë dhe urojmë që Zelenski duhet të shërbejë si frymzim për ta. Megjithatë të shpëtoi gjallë njëherë nga gjithë kjo se në fund të fundit po vënë në rrezik kokën edhe jetën e tij. Dhe një pyetje të fundit Ledion, ti punon në këtë fushë dhe ke studiuar, cilat janë disa tituj filmash të cilët mund të kenë ndikuar në formimin tënd në pikpamjet e tua? Lidhur me këtë fushë ose me marrëdhëniet ndërkombëtare. Filmat un prisi jam tip këtë klasiku me filma, nuk parasho filma të huaj, filma të rinj le të themi, kështu që nuk e kuptojmë që një film i tani shumë rrallë mund ta shoh. Film Apocalypse Now i okay, përmendëm pak më parë. Film fantastik për luftën Vietnam, gjithashtu filmi i Kubrick për luftën Vietnam, Full Metal Jacket. Po, ai është shumë i bukur. Është Save Private Ryan, nuk e dinë se e ke parë. Po, Save Private Ryan, film fantastik, megjithëse ka një lloj niveli shumë të lartë, le të themi dhunë deri diku, po shumë i rëndë. Janë afruar sa më afër realitetit. Një film që nuk ka lidhje le të themi në kuptimin e drejt për drejt me luftën, po që unë rekomandoj, është një film i para disa viteve në fakt, quhet Tinker Tailor Soldier Spy, që ka lidhje me luftën, por bëjmë me luftën e zjarrit, me luftën e sotit, me luftën e spionazhit dhe për të kuptuar si funksionon le të themi spionazhi në këtë rast luftën e luftës, është një film fantastik, përveç se ka një cast më të mirë në le të themi të kinematografisë britanike në këtë moment.
Filma tjetër për djalin me luftën Argo që thash me Iranin është me Ben Affleck. Është një lip, mm-hmm. film shumë i mirë. Kështu që mbajini mend këto. Po, filmi Munich i 2005 me okay. Spielberg, si me Spielberg që lidhet nuk lidhet me luftën direkt, por lidhet me Izraelin, me Palestinën, me gjallë 72-shit në Olimpiadën e Munichut. Nuk e di. Mjaftojnë, janë gjëra. Po dhe janë filma vërtet jashtëzakonshëm. Shumicën prej tyre i kam parë edhe unë. Okej, okay, e mbyllim tani Wind of Change, shkon më shumë për shtati programi dhe tematikës që zgjodhëm flasim sot nga Scorpions. Kalofshi bukur, mirë qofshi. Kalofshi mirë.